A keni menduar ndonjëherë se çfarë ndodh pasi marrim frymë për herë të fundit? Çfarë qëndron përtej velit të vdekshmërisë? Në tapicerinë madhështore të jetës dhe vdekjes ekziston një koncept që është sa ma xhepës, aq edhe mendim provokues, koncepti i purgatorit. Purgatori, një nocion i rënjosur thellë në besimin katolik, nuk është aq ogurzi sa duket. Është një ndalesë e rrugtimit shpirtëror, e nëse dëshironi mund ta mendoni si një vend ku shpirtrat pastrohen e përgatiten për udhtimin përfundimtar drejt parajsës. Mendojeni sikur të jetë një banjë qellore ku shpirtrat pastrohen nga papërsosmëritë e tyre toksore. Ky proces pastrimi nuk është ndëshkim, përkundrazi, është një shfaqje hyjnore e mëshirës së Zotit. Ashtu si kurse ari rafinohet në zjarë për të zbuluar shkëlqimi i tij i vërtet, ashtu dhe shpirtrat në purgator rafinohen për të arritur potencialin e tyre shpirtëror sa më të lartë. Atëherë, pse duhet të vrasim mendjen për purgatorin ndërsa jemi ende këtu në tokë, mes zhurmave dhe rrëmujave të përditshmërisë sonë? Sepse rëndësia purgatorit për ekzistencën tonë toksore qëndron në mesazhin e tij të natyrshëm të transformimit dhe ripërtritjes. Ndërsa lundrojmë në përjetë, bëjmë gabime, pengohemi e bijem, por e rëndësishme është të mbajmë mend se të bësh një gabim nuk do thotë të kesh marrë një dënim të përjetshëm. Ashtu si shpirtrat në purgator, edhe ne kemi aftësinë për të mësuar, për të rritur dhe për të përmirësuar veten. Purgatori na shërben si një përkujtesë se duhet të përpiqemi për pastrim shpirtëror në jetën tonë. Na inkurajon të kërkojmë falje, të korrigjojmë dhe të kultivojmë virtytet e tilla si dhemshuria, mirësia dhe përvujtëria. Na mëson se rritja shpirtërore është një udhtim që e kryejmë për çdo ditë të jetës sonë, nuk është thjesht një destinacion. Gjithashtu, purgatori thekson rëndësinë e lutjes dhe të ndërmjetësimit. Ai thekson lidhjen tonë shpirtërore me ata që kanë kaluar në amshim, aftësinë tonë për t'i ndihmuar ata nëpërmjet lutjeve tona dhe aftësinë e tyre për të ndërmjetësuar për ne. Koncepti i purgatorit nuk është një ide e largët dhe abstrakte. Ky koncept është pasqyrim i jetës sonë të përditshme, një pasqyrë që zbulon thellësinë e rritjes sonë shpirtërore dhe potencialin për transformimin tonë. Kështu, ndërsa vazhdojmë me rutinën tonë të përditshme, le t'i kemi parasysh mësimet e purgatorit. Le të përpiqemi të përmirësojmë veten, të rritemi shpirtërisht dhe ta jetojmë jetën tonë me dhëmshuri e përvujtëri. E ndërsa kujtojmë ata që kanë kaluar për paranesh, le të ndajmë pak kohë për të vizituar vendet e tyre të pushimit, varrezat e të dashurve tanë që kanë kaluar në amshim. Le ta ofrojmë një lutje për shpirtrat e tyre dhe duke e bërë këtë, ta forcojmë lidhjen tonë shpirtërore me ta. Në tablon e madhe të gjërave, purgatori nuk ka të bëjë vetëm me jetën pas vdekjes. Bëhet fjalë për jetën tonë këtu në tokë, për udhtimin tonë shpirtëror dhe për lidhjen tonë me ata që kanë kaluar në përjetësi. Është një testament për fuqinë pa fund të dashurisë, për faljen dhe rritjen shpirtërore. Të dashur miq, kështu, ndërsa i meditojmë misterit e jetës dhe vdekjes, le t'i kujtojmë mësimet e purgatorit dhe le të përpiqemi ta jetojmë jetën tonë me qëllimin, dhëmshurinë dhe përvujtrinë më të madhe.